O rikëthi e më bashkë në studion, fajnë njerë shumë që vazhdojnë që ndroni me hashtag gjesin, e nga filimi misionit, para në mërë në rubrike në shneta, si që do të martë, ku diskutojmë me mjekët në studion nga spitali Amerikan, sot do klasin për gjantërën tiroide, me i endokrinolog, ku do diskutojmë më shumë se e përket saj së për mundja dhe cilat janë ato që duhet i dim pa tjetër. Për shëndetir me në gjesin. Për shëndetir në gjesin. Andese Juve, përftese. Të gjantër në tiroide, ndonë se kemi folur, pra asë njërë nuk është mjaftushëm, se përse është një nga uh, anomalitë më të shpeshta, kështë që, që ndështë ta një vështën për gjithëshëm, për gjantër në tiroide, mena e para se të filloj me pytje kështë të konkrete. Okej. Okay. Këtë emision e këna bohë sëtë, të uh, mm -hmm. për gjantër i pasi që nesër dita ndërkomtare gjantës tiroide, mm -hmm. edhe me ndohë që në Kosovë, Kosovë vuen nga patologjitë ndëshme, smutë ndëshme të gjëndës të rritë, dhe kënë 30-40.000 persona, kryesisht mm -hmm. nga ta jenë 35.000 dikon femra, 4-5.000 mashkoj, pra kryesisht së mundet gjëndës të rritë prekin femrat. Mm -hmm. E nesër shëno dita ndërkomtare, gjëndës të rritë, po pasi që dhe me emisioni shëndeta është mm -hmm. në të martën, mm -hmm. sëtë dhe të flasim për gjëndën të rritë pak. Po, do të flasëm për një aktivitet shumë të rëndësishëm që do të mbahet nesër, por në fund, po po ndalem një herë tek gjendja e tiroide, të rkon pak ndoshta si manifestohet, ka shumë a, a, manifestime që ndodhin në trupin tonë kur kur jemi me gjendja po. e tiroide, pastaj përsëri baza nervore, baza emocionale dhe çështja tjetër, po të rkon pak gjërat ato kryesore të ndoshta kur veç jemi me me gjendja tiroide. Zakonisht kur mirë me smundje zonë tiroide, na kryesisht i dajmë në katër lloj smundje të zonës mm -hmm. tiroide. E para ma shpesht është mos prodhimi mjaftushëm, munges që thojnë në popull munges a i jodit, në dusha. Mas mm -hmm. taj prodhimi të e për të i hormoneve gjëndër së të rride, është një nga smunit e gjëndër së të rride, njëjët e të gjëndër të rride të reta, dhe në fundin kancerët ma të kësijat. Këto e në katër lojë patërëzit e smunjeve të gjëndër së të rride. Mm -hmm. Uh, si manifestohet pëtët, uh, këto kur kemi munges të prodhimit të gjëndës tyroide, hormone të hormoneve të gjëndës tyroide, dhe është parashin uh, manifestohen me lodhet madhe, rënjët të flogve, mm. shtim në pesh, në ndryshim të disponimit, nervoza të paprovokuara, mm. uh, ose fillon me të qajt, në depresion të let, uh, në dyshën disponimi shumë shpet, në gjësijet të tëftit. Nërsa, kur kemi përdhim të te për të zonës të rrida, është shumë e zajshme, edhe këtu kemi një lodhje, e, kemi edhe këtu kemi rranjët të flogve, po për, për dalim nga kur kemi munges përdhimi të zonës të rrida, këtu kemi, atje kemi shtim peshës, këtu kemi humbje të peshës, okay. kemi dridhe, kemi... Nga e te, për ta kemi humbje? Humbje okay. të peshë, kur përën te për, sepse hormonë zonës të rrida është një vlej benzine për organizm, jepë energi organizmet, edhe kur jepë te për energi edhe shkrin, shkrin e shkrinë masën trupore, kur kemi shumë energi edhe ata pacienta zakonisht uh, thojnë po uh, hajmë shumë, mm -hmm. edhe humbi pesh shumë. Në më um, humbi ndikon nështë edhe 10 kg më rënda muajt, kur fillojnë kësë mundje. Edhe kanë kan gjësin gjithmonë që janë gjërësitura, dhe me të vërteti kanë duar të gjërësitura, mm -hmm. shplakat, kanë nërvoz të përt, ndinë të raurat e zemrës, pra kemi ta i kardi, raurat e shpejt e zemrës, ata i indin ato, gjithmonë zemrë këmë rëjma shpejt. Aritmi? aritmi jo për rajtë shpeta. Okay. Rajtë shpeta, zemës. Nuk është regullimi rritmit, rritmi uh -huh. është i në regull, por shumë i shpet. Ashtë okay. zakonisht në bimit që në 110 minut, në 120 minutë. E edhe thotë, nuk më zënë vend në vend për i nërvozës, për i energjisë të tepër që, që ka. Dërsa në dusët, në dusët, uh, patrizia të rritë, edhe kjo është shumë e shpeshtë, gati që dhe 45-ta gru ka në dusë, nuk janë kancere në dusë, o, por nuk janë gjitha kancere, Po e nësa njëje që nuk e kanë venin, atë është një shërgullimi strukturës të gjëndës mm. uh, tiroide, ato zakonisht janë atë nuk, nuk zhduken, nuk ka terapi që i zhduk, janë duke u borë gjithë ka të eksperimente me laseret të djegën, po për momentin ato janë atë dhe du të përcilën, zakonisht nuk janë kancere, por kanë potencial për shëndrim në, në kancer. Uh, këto në dusët i përcilën me ultrazokrujësisht, me analiza laboratorike dhe nëse dyshojmë që kanë në një marrin drejtim ka kancerit, atëri i propozojmë dhe nëse e mbinit së të metët të mëdhej, i propozojmë pasin të mërët një biopsi, një, një copë e vogëli dhe, dhe të shojmë që farë far natyre kanë ata në duse. Nëse e në kancerit, zakon këto kancerit e që në styruide, 99% një shumë të mirë. Edhe trajtojnë shumë letë me operim dhe me jodë radioaktiv, edhe kemë raste edhe në Turqi, kër isha në specializim, kishim raste në bitë 30 vite që ishin operu nga të e të gjëndër styruide, kancerët të gjëndër edhe janë mirë, jetojnë pa kurfar probleme, do më nuk janë kërësisht, në atë në përsi nuk janë kanceret që marrin jetën, vetë në një përsi kanceret e kancerët gjëndër janë shumë të kësi, të në Kosovë i kemë pasë vetëm disa raste, shumë të rolla, të cilë zakonisht mërë gjashtë mujve e marën jetën. Po për fatë mirë, për fatë mirën te, për te, për të të ratë. Po, përmendit disa prej pre, simptomave, për përsham mësë ndryshimi humorit, nervoza e tepërt, po, lodhja e gjithë shka tjetër, për zakonisht njerëzit dhe... që ju manifestojnë këto, nuk e kanë mendje fillim i shgjantë të rejde, kështu që kur do të do shta kërësore, që janë simptoma kërërësore, që pas duhet shkojnë dhe bëjnë të bëjnë analizën në gjantës të rejde, sepse nuk e gjenë faktorin në do shta vite deri dhe e kuptojnë që gjantë të rejde po. ka qenë arsuj një kodë gjatë këtë smundje, ku ka ordi të lodhja, mm -hmm. e tepër sa so që në kanë ordi pacienta në karocë, nuk kanë ujtë asme hecë. Po, nga, nga lodhja e tepër. të për. Një për simptoma, është një të për të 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 tepër të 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 i propozoj që të bëjnë testimin me gjak të nivellit të hormonëve gjëndër së tiride. Mm -hmm. Pas të i rënja flogve, e flokve, e pa shpjeguar, mm -hmm. du të shikohet më ka probleme gjëndër të a, Shtimin pesh, apo mos mund humbja pesh edhe për kunder dieta dhe aktivit fizik. Luajtja me kilogram është me një ashtu një ashtu po, e po, tjetër. Nëse po. shtëm pesh shumë, ose humb pesh tepër, për një kohë shumë shkurt, atëherë gjithmonë du të mendojmë që një nga shkaktarët është dhe të dhe gjëndra problemet me, zëndrën të rritë. Po, edhe pëse tash përmëndoj që vedjesimi është rritur, pak më shumë për gjandrën të rritë, se sa qushka qenë me heret. Êshtë dërën terapia, doktor, që miret për, Nj për gjendrën të është ajo që manifestohet pasaj edhe me efekte ansora, apo si është terapia, të regon pak për shërimin e gjendrës. Po, për këto tër... të që nuk përdojmë njaftushëm, mm -hmm. hormazën të rritë, terapia shumë është e lirë, dikon njërë, gjysë, dyërë, mm -hmm. kushtën terapia mujore, është terapia zavendësuse. Gjënë të rritë nuk përdojmë njaftushëm hormonit e veta, për pra ashtu të ndryshme, nuk din ar shkosit, ende, atër në du të japë ato hormonën në formë të të, të maru artificialisht nga njëri jo. Mm -hmm. Pra është terapi kompenzatore, e marrën edhe shta zonat, nuk kanë efekte ansore. Ndërsa të terapia tjetër, të, të smujë tjera, ku nuk kemi prodhem te për të hormonën zënë të rritë, pra du të afrenojmë zënë të rritë, ato bona kanë efekte ansore. Ato nuk preferon biletëmine në shta zani. Janë shumë në damë shumë edhe. Ashtë me eftirë me stëpua. Ashtë me eftirë Po, po e konit mirë të stopimi terapia së diku në një vjetë, një vjetë e gjyshë dy maksimum edhe dërpretë. Nërsa të kjo ku mos prëdhimi po? të gjëndës hormonë të gjëndës rritë është terapia për jetë shme kompenzatore. Apo? Ma ndu të pirë gjithë jetën, du të mm -hmm. kompenzojmë gjithë jetën. Po po e konit mirë që nuk kanë efekte, asë një efekt ansor dhe tashë nuk kemë pa. Po ata që janë me gjëndë të rritë duhet kënë, ndonjë informacion për ndryshimin e stilit jetesës, a duhet të kendi që ka parasysh, zakonisht në baza ditore në nështë e edhe me viz, mu vizitu bregdeti shkaku ku i odit, ose me, me, me i bodi disa gjera që nështë në kushtë në normali nuk i bëjmë. Pa, a kanë problem, problemet e gjanës i zakonisht vijin nga mungesa i odit, mm -hmm. e përsa me legjë është që gjdo krip që bje në Kosovë duhet të jetë jodizuar, odizuar, pra na kryesisht e marim kripen nga, i jod, odin nga kripa e jodizuar, pas ta e nësas ushqime stromogenet, cilat e pengojnë për e jodit, do t'i ikin për dhe lakrave këtu, po na nuk i përdorim as shpesh që të ndikojnë, kështë që nuk kona i farë uh, kufizimin e ushqim. Vatëm uh -huh. si mjek, jo vatëm si endokrinolog, internist, por si mjeki propozoj që të kënë kujdes në shqimet të damshme, pa të si vetin. Në pytje në dështëta e fundit, të basit gjenetike, është më me edic, ka diçka qëka gjenetike të gjandët të rëjda, apo mundet më shfaq të dikush në që nuk ka ishtë të familjare me gjandët të rëjda? Shumë pytje me venë. Kemë raste ku e gjithë familja të rëshëgojnë, mm -hmm. e, e ka përshamë, nana se baba, të gjithë mi të kanë problem me gjandët të rëjda. Po kemë edhe roste, e, ku një të dojtë, as të agjalarë, të edhe, nuk ka kërkë, as nuk e ka me probleme që i parasitet për herë të parë. Dhe, nuk e dim shkaktarin, po mbra pavijet genetike është prezente, edhe e shohim gjithë ditë të pacientat tonë që kanë ndikon që në të vidi dhe, dhe për, për sëritet e fmitit tërë, si do mos të fmitet, tër, gjenia femërore. Ok, pëndajmë pak të etizat dhe ta për aktivitetin esë, nga ora 9 dhe nga 8 djetë, do këtë jetë aktiviteti, ku dëshënohet gjandër të rëjde dhe, dhe vedjesimi për gjandër tiroide, rëjde, dhe sa detaj dhe e përpëndoj. Po, nesër, nesër, në përndetë të ditës dërkëmparë të gjandër të rëjde, në spëta Amerikan, në sheshën në da Teres, në, mm -hmm. në qëtetë dhe korzeja, do të aketë një tendë për vedisim, por pasi që aty nuk mund të bëjmë asë më të razot asë nuk mund të bëjmë analizës në të do të shfridzojmë atë ditë që të masim tensionit, mm -hmm. e gjakut, që është një smundje të e premë shëftë, i për do të bëjmë matin e dike por edhe salusin një kompani, do të që do të bashkuran me neve atë ditë, do të jep a, aparatet të matit shëqerit falas. I kësha lutë nesë ata që shkojnë për matit shëqerit, të shkojnë esëm në, në, në mëngjes, mm -hmm. të mësë të mos konsumojnë as kafe, as ushqim, por na do t'i masim glikemin edhe mas orës 12 dhe në ora 18 mas dita aty do t'jenë do t'jetë tenda e spitalit Amerikan. Okay, dhe e mirë të gjithë shrikust uh, atë. Që të vinë? Që të vinë. Pa ndirë shumë gjenë, si që ishë edhe njerë në studio dhe për gjitha detajt. Pa ndirë të juve. Ishte kjo rubrika shneta në studio, të pjotë mundin e me gjithë në kanalin zërtartë të shtashët në Youtube, në kemi pak muzik, nërferë marketing, dhe këthemi prapë të vazhdojmë në deri në ora djetë.